Ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, ka shprehur shqetësime për sulmet kibernetike në Shqipëri, për të cilat qeveria akuzon Iranin. Në konferencën e organizuar nga dhoma amerikane, Kim tha se disa keqdashur su përpoqën që të minojnë besimin në demokraci. Kryediplomati amerikane u shpreh kenare që SBA ndihmoi Shqipërinë për masa ndaj këtij sulmi. Ka disa njerëz të jashtëzakonshëm që kanë ardhur në këtë konferencë. Do të kisha dashur që ta kisha pasur kalendarin tim bosh sot dhe nesër, që të merrja pjesë në këto diskutime. Ata do të flasin për rrisqet, rrezikët e kibernetikës. Ky diskutim nuk mund të kishte ardhur në një kohë më të volitshme se kjo. Drejtuesit vendor kanë një rol me rëndësinë e demokraci. Ju e dini se çfarë prioritetesh ka për të pasur një jetë të sigurt. Rishtazi në Shqipëri, siç e kemi pasur muajt e fundit, mbrojtjen e disa keqdashve që përpiqen që të minojnë besimin në demokraci, ku ju prishet qetësia e qytetarëve. Shtetet Bashkuara të Amerikës janë këtu për të ndihmuar. Kemi ndihmuar për masat kibernetike, për shkak të varësisë së qytetarëve nga rrjetet sociale, kemi nevojë për partneritet.